Preministri Edi Rama ka pranuar zyrtarish se i qeveria shqiptare do të strehoj shtetësit afgan që kam bashkunuar me qeverin Amerikane. Pas debateve të ditve të fundit, shefi qeveris në një status në Facebook shkruan se ka pranuar kërkesën e shëbave për qindra afgan që do të qëndrojnë transit në vëndin tonë, por që destinacion final kanë shtetet e bashkuarat Amerikës. është e vërtet se ditët e fundit qeveria Amerikane i ka kërkuar shqipëris të vlerësoj nëse mund të shërpej si një vend transit për një numër të caktuar e migrantë shpolitik afgan, të cilët destinacion fundor kanë shteret e bashkuara, dhe pa diskutim që ne nuk do të temi jo, e jo thjesht pëse na kërkojnë ale të tanë të mdhenjë, po sepse ne jemi Shqipëria. Shqipëria është shtëpia e Shqiptarit që as me kanun, as me zakon, as me moral po të doni, nuk ua përplas dhe erë në fytyrë të pa njohurve që trokasin për mbrojtje. Rama pranon se ende pa u zyrtarizuar kërkesa e qeverisë amerikane, ai ka mirëpritur propozimet nga institucione të tjera për qendrimin e përkohshëm të afganëve që janë në rrezik për jetën. Ne nuk jemi të pasur, por si jemi as pa kujtesë, as pa zakone, as pa moral dhe është në nderin ton të gjendemi të tjerëve, siç të tjerë na janë gjendur ne, po sidomos të mos u kthejmë kurrizin hallexhinjve të huaj, siç shpesh na i kanë kthyer dikur kur ishim të huaj hallexhinj. Kjo është arsyeja ja morale pse ende pa ardhur kërkesa e qeverisë amerikane Ne kemi mikpritur dy kërkesa për e dy institucione shokjërore shumë të respektueshme për te i për të vlerësuar strehimin e përkohëshëm në Shqipëri të disa qindra personave nga rrethet intelektuale dhe të grave aktiviste afgane të cilët janë nga të parët në listat e ekzekutimeve të barbarve të Afganistanit. Rama thekson gjithashtu se ka qënë veta i që e ka ngritur këtë shqecim në samitin e NATO-s për jetën e bashkëpuntorve Afgan pas tërheqjes nga Afganistani. Bëj me dje se në samitin e NATO-s isha unë që e ngrita këtë shqecim për jetët e bashkëpuntorve afgan të aleancës pas tërheqje sësaj nga Afganistani. Madje ju referova si shembul eksperiencës trajgjike të kundër shtarve të regjimit komunist në vendin tonë, që vrau, burgosi, torturoi, shkatroi qëto armik të brendshëm pas i triumfojnë bjarmiq të jashtëm dhe mbyllit totalisht Shqipërin, si që do të bëjnë së shpeti Talibanët me Afganistanin. Rama ka kujtuar kontributin e Shqipëris në luftën e dytë botrore me strehimin e hebrinve si dhe traditat zakonore me të cilat vëndu në shkrenuar gjithmonë.